Përshëndetje shikues të nderuam, si përherë edhe sonte, të ftu me kom dikon që keni dasht me ndëgju, që më keni shkru, më keni komentu. Një zo që s'ka dasëm që se ka thirr, një emër që me dekada ka këndu live dhe na ka dhuru emocion, një këngëtar që unë e vlerësoj e respektoj shumë. Sonte me mu Imer Bajrami, mirë se ke ardhur, Imer. Mirë se gjeta, Vimi, kënaqësi, faleminderit shumë. Imer, si je, mirë? Mirë. Qysh e more ftesën kur të thirra që e lam, qysh qa menove, qysh sa e ke mirë prit? Me të kallzu drejtën, me kënaqësi e kom prit ftesën e kështu me menu diçka s'kom menu se e di që je mjeshtër. Faleminderit. E kështu s'e kom lodh kryt për atë farë pune hiç, me tregu drejt. Imer, je prezent gjithmonë ku këndohet live dhe njihesh si këngëtar i muzikës live që 30 vjet karrierë. Sa e ki të vështirë, sa je lodh, sa qysh po mundesh me menaxhu, se e di që gjithmonë kënon live. Bimi, për me menaxhu, të vjen një vullnet, një inspirim, se pika e parë unë e du kongën, edhe e bëj këtë punë me qef. Me qef, po. Nuk është sikur punë biznisi, unë e betona para Zotit edhe para gjithkujt që këta mas pari e bëj për qef, që e du kongën e në radhë dytë ose tretë vjen biznisi, Po, si normal, biznes tani që e çfarë kom duhet punë. mu shpërbly, mu pagu. Po, me tregu drejtën, janë disa vite, është një lodhje pak, është më se vërtet, ti e din shumë mirë se je në këto ujna vet. Po. Kur të vjen sezona, është përgjegjësia pika e parë, shëndeti pak, sallat s'po na kursejnë, dhe në Po, edhe me vet me klima, klima, me po. ku di gjone, kot i thu nale, ti e kthen kryt, ai e lëshon prap, po na mundojnë, po thjesht po na run Zoti. Se ajo është e dhimbshme, kur të ftof klima, trupi i djersitën, po na run Zoti, thjesht, s'kam përgjigje tjetër. Sa, a të ka ndodhur me knu playback dikun? Jo. Mu ka ndodhur, më ka Që ke qenë i ftu me knu një këngë dy edhe Ka ndodhur që jem shku në emision se kom ditë qysh është muhabeti, playback, e kom anulu emisionin edhe jem shku në shtëpi. Po, a? S'ti as me nejt, unë një parë xhirime e di. Jemi kanë shumë të ri atëherë, të marrë me këtë punë, pa të më shku në xhirime, se ti të paktën kur shkon në xhirime, ja lëshon volume, ti edhe që je playback, të paktën E e kini lëshon një zon, një farë Po. inspirim. Aty më ka ndodhur hera parë edhe më kam thonë kur një jetë. Nuk është e rrugës tem, ka njerëz që janë i përshtatën edhe playback-u del, Po, di nuk me, muj. di me aktru që atë pjesë, e lip një farë... Qëndroj shumë dot me atë për sy të ballit, nuk kum... Edhe një këngë tonë nëse e ki, për shembull, ti ki këngë tua normal, po me knu kështu me një emision e dikon, me ta lëshu këngën me knu, se ke bo as ashtu, a? Jo, s'janë shprej. Domthon gjithmonë live. Bravo. Me kënaqësinë më të madhe edhe me kon shumë smooth si ndodh çdo këngëtar, Normal, pavarësisht normal, kush do çka të thot, ti më të më ndodh si e mirë me vokal, po të paktën i merr është i merr, e kënej bash sa ka mundësi, po ti je që ke nxjerr diçka. I merr, unë e dim që ti ke qenë baterist, bubnjar në gjuhën tonë që i thoj. Po. Edhe e di që e kon shumë i mirë. Çka të shtyni me marr mikrofonin për vete edhe mos mi ju do më që 30 vjet? Bimi, prapë e kam një kënaqësi shumë rrallë ju bi ka njëherë, kur të bojnë sound orkestra, din Po, shkoj ju bi pak që e me ki ndëgju atë ata marakën qysh. ala që t'jetë ves. E kam një marak që s'shlyhet kur, po më tregu drejtën, se di, nashta edhe sot isha kon, baterist mos më qu disa situata, shumicën e rasteve, se kum punu me këngëtar shumë të mëdhej, gjë që ja kum pa edhe hajrin, po. në gjuhë popullore, ja kum pa hajrin gjatë rrugëtimit që e kum bo, po në shumicën e rasteve çka kum përcjell, e kum ni diçka që jam ma i këndshëm, ma i aftë, Muj ma shumë me bo. Muj me bo ma shumë, Po. edhe e pa ta vendos. Thjesht tash nëse më dëgjon dikush mirë, zot, s'më dëgjon. Po ti edhe paraprakisht edhe ti gjatë punës muzikës që e ke bo, ti veç edhe i pëlqy prej mase. E ke pas një farë sigurie, një E kum farë pas, një është e farë vërtet se kur kum lëshu vokal Çashtë. pej bubnjeve, Mos të them, 10 tavolina janë çu, kanë kqyr ka po vjen ky zë. Po dhe, se ti kam pas një simpati. E ke pas një farë sigurie që ti po pëlqehesh dhe të kanë po. kërku me knu. Ka qenë e rrezikshme Bimi. Po. Ka qenë e rrezikshme se me dal ti direkt në skenë si këngëtar, një rrugëtim i vështirë. Po. Përgjegjësi më e madhe, shumë. Përgjegjësi besa e Po apet. S'ju ka ardhë mirë plot. Jo, ajo, ajo pa dyshim, ajo ndodh gjithmonë. S'ju ka ardhë mirë, kështu po fatmirësisht tash jemi mirë me të gjithë, kam respekt për të gjithë, kanë respekt besoj. Po, po, po. Qysh jam unë me të gjithë, besoj që kanë edhe respekt për mu. Po kaloj mirë me të gjithë. Po, po, edhe vlerësimi është në nivel krejt të vlerësojnë edhe krejt e dim, edhe e din që për këndim mos diskutojna, po edhe njihesh edhe si këngëtar që ki repertoar shumë. Sa i mon men kong, këtë kong ti i mon men, a? I din, a? Po menoj. Deri para 7-8 viteve s'kum pas nashta asnjë pikë problemi, që në 7-8 vite ndodh dikun jam tu shku në Radio Kosova, dikun në Radio Dukagjin, a lëshoj një kongë të vjetër, puf, kur e ni, thom që sa s'e kum knu. U dal në hije ajo. Të kam dal pi menës që thojmë na. Po, po, shumë e keqe, mu s'më pëlqen ajo, se përpara s'ka ndodhë kjo. U dal në hije, e ni dikun thom o zot, thom kjo kongë s'e kum knu. Që sa, po. Ko kohë, të marrë vesh se unë e thom me plot gojë edhe tregu u prish. Vaj halli për neve, vaj halli për neve. Jeni një, jeni një numër i madh i njerëzve që i ngojnë kongët e mira. Muzikë të keqe s'ka. Interpretues. Po alfabeti shkon pi shkronjës A, B, C, e nuk shkon pi shkronjës D, E, P, e me shku në fund. Jo, alfabeti shkon, na jemi shqiptar, në rregull, mi ditë Pak tabonin tonë, ku jem tek jem, masnej ti që i zoti ti këno dhe opera, s'ka, asnjë gjo të keqe s'ka. Asnjë lloj e muzikës s'është e keqe. Jo, s'ka. Por, jo e teprume se du të me ditë tanën mas pari, e mëson tanën qysh duhet, masnej edhe me kënu diçka tjetër, kurgjo të keqe s'shka aty. Cila është këshilla jote për një këngëtar të ri, se vlen shumë, vlen shumë dhe besoj që krejt kanë qef me ni prej teje. Këshilla jote që kishe këshillu një këngëtar të ri që qysh për me qenë një këngëtar i mirë, për me qenë me pas repertoar, për me më kon i mirë live, qa, qa e kishe, e kishe këshillu ose qa kishe menu ti? Qato, qatë fillimin që po thu ti me fillu prej as, baza. Si bazë, Tash është mendimi imi, nashta dikujt edhe besoj është këshillë që do t'i duhet gjatë tonë jetës nëse menon me qenë këngëtar. Pika e parë, me gjetë tonalitetin ku s'lëndohet si këngëtar i ri. Saktë, bravo. Se e kanë bo një farë lloj kënimi, domethënë si të bërtet ti të kënon tone të larta ti je këngëtar. Mendon që është mirë, po jo, nuk është ajo. Shkatërrohesh po një shpejt. Pika e dytë, se du mi cek krejt mos e veç ma boni si pyetje. Larg alkoolit gjatë këndimit. Jo larg, po Rreptësisht ndalume. Rreptësisht ndalume, mos po du mi thonë nale krejt se ne ta pina i gotë Ajo qefi i tyneve gjatë këndimit kur në alkoolin larg, jashtë, domethënë gjithmonë jashtë alkooli. Tjetra, kongët e vjetra mësohen një herë dhe kanë mi ton jetën. Kanë ton jetën. Ton jetën janë në shërbimin tënd. Një herë i mëson, edhe është shumë interesante, ti e mëson e kënon. Gjatë viteve shkon tu knu gjithë ma mirë. Se e kupton ma mirë. E kupton se ajo të hin sikur si punë. Lidhesh me kongën. Josh ajo. Po, po. Të jep një farë kënaqësie se në fillim si çdo këngëtar i ri e di ngojnë ka ky turbo folk menojnë se Ka këngëtarë që i dhezim në turbo folk dhe menojnë këta që na do të dhezim me turbo folk. Mi thonë veti këngëtar, dush mu pregadit që... E përkohshme është ajo. Ka me të gjetë një ditë, nëse don mos me pas frikë, mi thonë veti këngëtar, të gjenë një ditë, naj shoqni e ranë aty që aty turbo folku nuk dhez. Aty dush mu ulë, mi ja knu një 10 kongë, qysh i ka hije, nëse s'je i pregadit, Atëherë veç e merr tabakun edhe nis shërben se ki frikë me thonë jam këngëtar. S'është veni për ty. Po ki frikë me thonë jam këngëtar. Sakt. Sa ata zotnit kur t'ulen me ngu kong, ai nuk do me bo zhurëm atë me knu. Po, edhe ti e din kësën këtë, se njerëz, masa që i din kongët e vjetra, kongë popullore, 90% i din edhe tekstet. S'guxon me gabu, sa i ta pret bo vaki, 5 strofa i ko konga, ai një strofe dën, e e dën strofën e katërt, e nis për fillimit, po strofën e katërt aty e ka shpirti ku i vlen, po si ja knove ato ti dështove. Ai të pret dhe që aty, se që ato e dën e ti se din. Ti se din. Po, do më thonë dështon konga. Edhe kong, po, edhe e kom cek edhe këtu, që përjashtë prej kongëve tjera, e ke bo, këto më kongë bon cover, remake, ripërpunim, që po thojnë, kongën e vjetër, edhe nëse e bën, nuk mundesh me dol prej vijës melodike prej qasaj, se nuk është ma e kongë. Po, atëre hup temën. Po. Hup temën, sa i zotnia ai mund më të këshyrë, ose nëse të këshyrë të ndëgjon komentin e parë kime pas, mos e këno këtë konë kur se pas kë shkatru. Po. Se unë i shoh shumë shumica që po i bojnë kongët e remake, po i ndrojnë, edhe do më thonë komplet ajo kongë nuk është, nuk po tingëllon më sikur konga që ka qenë e vjetër. Nëse merr ti një kongë të vjetër me ripërpunu, ti kënohet çashtu qysh është, ti mundesh për shembull në instrumental, në muzikë, në orkestrem me bo moderne, jo kongën. Me zgjënu në akord, me bo diçka më modern, po, mi ik vis, nuk u zënë mi ik. Po. E merë, cilën kongë me kënojmë të parën? Ne kënojmë të cilët dush, të cilët kish qef. Ti, sa din kongë, na do të me nejtë një muj këtu, po, na pi kënojmë do po prekëm krejt ka pak, se ne di që ti shumë i gjithë në shumë. Me shumë knaqësi. Cilën pe kënojmë? Cilën e ke menu? Unë më të tregu drejtën, s'ku menu në gjo, për mujna me knu diçka me prek pe baladave, Po, një e balade, se pe nisëm me një balad, tani shkojnë atë terenu. Okej. Veç një sol map. Sol, hajde. Ku i kam shok se mi Halet me mikja Az vin bülbülat aman aman Dert shpirtin të më ban Az vin bülbülat aman aman Dert shpirtin të më ban A thu ka pranver Për mu kësi maska Thoni shok një herë aman aman Ma shtoni sevdan A më thoni shok një herë aman aman Ma shtoni sevdan. Për me knaqësi është për të një live. Është Shumë faleminderit Vimi. Sinqerisht. Është një këndim ka që të mirë, të butë, sakt, për intonim s'po flasëm, e sa qysh ke mujt, si ti e din që është problematike, për njerëz që s'kan vesh shumë, mi ndo zhanrat, se për shembull kjo është krejt diçka tjetër prej këngëve tjera që këndohen. Ke lyp një skallë tjetër. E, këtu Që ke arrit a ke ngu muzikë shumë? Une këtu i dha hapësirë sa kom qenë edhe bubnjar. Unë si më shku kot me asë një këngëtar. Unë e kom lu rolin e një bletës, ku marrë nektar të krejt. Çdo këngëtar e çmoj. Çdo këngëtar e ka aromën e vet, ngjyrën e vet. Unë ju munu me thithë gjithkun, po më bo vetja. A kum thithë të krejt. Unë e kum të cek gjithmonë, kur kum fillu me knu, Me grupin Kadenca. Është një këngëtare që nashta gjenerata e re nuk e njohin. Unë Selvete Tërstenës ja kom pa shumë, shumë, shumë hajrin. Unë kom punu me Selvetën, një këngëtare që Këngëtare e madhe. Nuk di me bo krahasim kongët shqipe ajo jau ka dhon hakun. Këngëtare skenike, zojë, unë kom pas fatin qysh në fillim, kur fillova me Kadencën, kemi bo muzikë bashkë. Pe thom, Edhe aty ke marrë shumë. Pe thom gjuhën popullore, kom vjedh shumë prej saj. Kom kry shkollë, njëkohësisht jom shku kom punu, po dhe shumë kom vjedh prej saj. Jom ushqy prej saj, renditje, këndim, tonalitet, mi dhon shpirt kongës, pra po them kem na shumë këngëtar të mirë, kem jashtëzakonisht këngëtar të mirë, por te kongët e vjetra startin ilaçin e kom pas te Selvete Tërstena. Po po edhe edhe e ke ditë ku me marr. Kum pas fat, Se kum pas fat, bimi se Përderisa e ke e ke vlerësu e, e ke ditë që është mirë edhe ti asaj s'ke mujt mi thonë keq kurrë. Qashtu, sa. Kon Mirë shtyllë. ja ka dhënë hokun e kongëve gjithmonë edhe Shtyllë. kon, po po kon edhe vokalisht e, e plotësume e saktë u kon e ka përmbush. E ka përmbush seriozitet, ajo kur u dalë në skenë, ajo ka ditë që po bën. Bash e ka ditë që po bën. Jo veç me dalën kështu, ja, ja. Ajo e ka ditë që po bën, po fat i madh, që kem punu me shumë këngëtar, si bubnjar e mas një dola si këngëtar, thuja se isha, kisha nevojë për do detaje kështu mu, se njeri sot është gjallë, mëson Mëson, e patjetër. ishe gabimet, muzika është det pa fund. Po me qenë dikun te ai mesi art, aty o kënaqësia. Unë e menoj aty o Edhe kënaqësia. unë çështë mendoj. Sa. E merr mos jena te këngët e vjetra. Çka po këndojnë atë diçka të vjetër? Ti din me mira këngë, po diçka që e këshum. Këshum Po e po, po këndojnë. diçka që, që muna Një, edhe edhe, dy, edhe dy. në bazë kushteve të piano që muna mu përshtat, Po, normal, normal, Se ne më ka me kuptojmë. orkestër kështu ndiqa me kënu. Pa asnjë problem. Edhe po, mos harroj me cek që e, grupin Kristal. E ki shumë Kristali, mirë. masa I ne përshëndes kena me djem. fol, ma, I masa përshëndes ne- krejt masa ne- flasim tani edhe për këtë temë. Masa ne kena Po. me fol pa tjetër për Kristalin. Efën? Efa? Po. O kandil kandil venitu Çke që nuk bon drit O kandil, o kandil venitun Çke që nuk bon drit Mos trego se që bo sonte Sa t'na zbardh kjo drit Aman Mos trego se që bo sonte Sa t'na zbardh kjo drit O jorgan, o jorgan, o i ngushte Gjithë vija, vija O jorgan, o jorgan, o i ngushte Gjithë vija, vija Se s'mi mlove Sa kena ta Shpatlat e mia O se. s'mi mlove Sa kena ta shpatlat e mija. Fryn moj ere, ere malit, Fryj mos pusho. Ah, fryj moj erë, o erë malit, Fryj mos pusho. Si nuk fryve Njëherë për mue Zoti të naloft. E si nuk fryve Njëherë për mue Zoti të naloft. Au, shumë mirë. Kongë e vjetër. Shumë. Kush e ka këndu, a është kongë kështu? Këto janë kongë të Shqipnisë mesme, kongë shumë, shumë të vjetra, me gjetë si autor është problem, se ti e din te na knojnë ndryshe. Po, ne kemi Po ka del, ka del garibi e knojmë, kjo është si version shumë i vjetër i Shqipnisë mesme, origjinale, tash si kongëtar. Edhe më e vështirë shumë me knu. Po, po, dihet që Edhe me përcjell. Këto baba Myslim Po, Myslim. ka pas specialitet, Myslim Lela, Po flas për muzikën që e bojmë na, muzika hengu. Mos të him tash me fol se kem shumë këngëtar se të him gjëna mos me përmend dikon, po për muzika hengu, për Shqipni të mesme unë njoft Myslim Lela, këto që e dinë krejt kolegët besoj. Po, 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 po. Ë Të kom ni tu knu i dehur jam. I knojmë edhe serenatat kështu. Po, më ka pëlqy shumë. A e a e kishëm bo? Mujna me provu. Mujna me provu. Okej. Ku ku e bojmë? Ku e kishëm bo? E bojmë F. F, okej. I dehur jam Këmbët s'më mban Po më mundon Një dashuni Tash përzdorat pi raki edhe verë Gjithkënd që e helmoj Por mua më ngushlloj Ti mundesh me më shpëtu Të lutem më ndihmo Se jetën ma helmoj Ky sharap, sharap Tash përzonat pi raki edhe verë Gjithkënd që e helmoj Por mua më ngushlloj Ti mundesh me më shpëtu Të lutem më ndihmo Se jetën haram i ke ba Këmbët s'më mban Sa shumë kam pi Ndruj se po vdes Pa dashuni Tash për çdo natë pi raki edhe verë Gjithkënd që e helmoj Por mua më ngushlloj Ti mundesh me më shpëtu Të lutem më ndihmo Se jetën ma helmoj Ky sharap, sharap Tash për çdo natë Përqafue me te Si s'pate pak mëshirë Me m'la në koma të mirë Kur gjitha ti t'i dhash Prej nga kjo pabesi Se puthjet haram i ke ba. Është nice. Interesant është. Ë unë e vlerësoj çdo që secilës kongë po i jep hakun që duhet edhe po din që të ndryshimin e zhanreve, domethënë prej kongës që e kënon në të kalume, kongë e vjetër që ke kanë del, domethënë në këto që është komplet ndryshe, edhe si më koni këngëtar këtë tjetër, veç ngjyra e njëjtë. Po, kjo është të, kjo është ai problemi që do të mi do. Po, që e folëm më herët që qysh Mi do botat e kongëve, tash për shembull, kënohen kongë patriotike e kanë botën e vet, kënohen baladat e kanë botën e vet. Na e dim shumicën e baladave i kem me los turk e grek. Na balada s'kem, si popull jem shumë aristokrat, shumë të ngritun jem, na i kem serenatat. Po, realisht me që po. Realitetin, si po, muzikë, po, shqipe po, i kem serenatat. Serenata, po. Që aty u kone Na s'mirrmi me balada, se s'janë tonat. Serenatat i kem, se jem popull modern. Por tash Ballkani, Tash u jena një farë një farë kompot, një farë përzimje. Çata jem tu thonë, baladat greke, turke edhe na pi bojmë tash pjellë qillojmë shumë do sanave, pe bojmë një farë kokteli. Po. Po shtime edhe pjesë tona, kështu që ke muzicienta shumë mirë, po qillojnë gjona shumë të bukura. A menon që tash kohët e fundit, ë komplet muzika e ka marrë folku e ka marrë anën, edhe komplet këngëtarët po mundohen me shti elementet folkit nëpër këngë. Edhe këngëtarët e muzikës ma moderne që janë. S'di sa e ke vrejt. Bimi me keqardhje, më do të me cek që unë si Ymer Bajrami, është përshtypja jem, është mendimi jem, është për të ardhën keq çka janë tu i bo kangës. Me ardhë në shprehje gjithë natën për shembull, mu knu defat e mu knu kangë, tu pas kangë me me tona, Me tona, po sa të kangë të mira. Unë edhe mërzitna shumë, se kur s'din, hajde s'din, veç me dit tona ato kangë, e mos më t'lanë Dasma, ka dasma, s'muj me thonë, ka dasma që zhvillojmë repertor jashtëzakonisht mirë, po besa pjesa dërmuse, unë s'jam kundër për asnjë muzike s'jam kundër, asnjëherë. Normal, po. Asnjë muzike në botë. As e keqe asnjë muzikë. Se një që të një tallava, o s'ka muzikë keqe, o i dashtun. Kur s'vjen të më thotë mu është e keqe një 15 minutësh, një gjysore, ose 20 minutësh, tallava, s'është e keqe ajo. House e kjo, bum, bum, gjithë natën, çka ka të keqe tallava është ritëm. Me dit me punu mirë ato, edhe e ka lezetin e vet. Qysh e ka folklori, qysh e ka konga shqipe, qysh e ka balada, serenata, secila e ka venin e vet. Po, me, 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 bo, me bo mirë, me... Me bo mirë, ku me fut, Po. Me, me, sa me bo, momentin, po. Momentin. Këto janë. Se në Ballkan purnojmë, turbo folku e ka përfshitje. Po. E din shumë mirë. Po. Tash ti s'mon shumë ikë mu bu ma i meshmi pe krejt këngëtarëve unë e kënoj qëto. E kënon po ti rri në shtëpi. Shumë e thjeshtë, ti e kënon po rri në shtëpi. E merë nëse s'ishe kon këngëtar, ku e kishe po veten? Bimi tash ai qipi i punës kur të punojsh 30 vjet me një profesion. Është pak problem me reflektu me po vetën diqysh me sy mshel që kisha mujt me bo diçka. Po. Po unë asnjë punë nuk e pritoj. Unë jem një njeri që asnjë punë nuk e pritoj. Edhe këto e sheh bota mbar emisionin, edhe nëse më ka ardhë puna nërë me marrë nëj punëtor, në shpi tem kur kom pas punë, të betona në zotën jem përvjel bara me atë punëtor kom punu edhe më kanë këshyrë, ka edhe shok, ka edhe njerëz dashtën që më kanë thonë, ma bëj merë se, ja. Mu nuk më vjen marrë as me fshi, as. Unë në lagjet muhaxherëve, kur kom nejt, gjithmonë u kon i farë veni që shkolla afër, të pakujdesshëm fëmijët kanë gju letrat e ushqimit e këto. Unë çdo dytën ditë me dorë i kom lidh. Njerëz më kanë pa. S'u kon veç shtëpia jem aty, unë i kom lidh me dorë. Unë e kom fshi, e kom la rrugën, mu s'më vjen marrë. Unë e du punën. Nashta s'muj me punu aq sa duhet se me punë fizike ti di që s'jemi marrë, po unë punës nuk i pritej. Çfarë do lloj pune, po mas muzikës që me thonë, e kisha pa vetën qëtu, s'kisha ditë më përgjigj. Po thjesht po thom që çdo punë e kisha punu. Nuk i pritej. Nuk jem një njeri kurnas, kështu që unë jem tash, jo këngë, ja. Unë jem njeri. Bile me mundësi gjithmonë një shkallë e gjysë përfuni popullit kom qef me konë. Se ata majnë, ata më lëshojnë. Kjo është e jemja. Bravo. Ymer, e di unë edhe e dim krejt që ke qenë pjesëtar i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Çka të ka shty me marrë armën me ju bashku shokëve? A ke, a, a ke këndu në atë kohë? Po. Se e po, kom po. Është edhe një klip të knu aty. Po, e kom po, një video një zem. Ai xhirim shumë interesant sa ma kish një farë zoni se njefsha zonën tem të knu aty. Ku me dit ai shiriti i kamerës, a që ka qitë atë farë ngjyrë ashtu. Unë e kum knu edhe atje, fatmirësisht kum pas shumë njerëz të mirë afër vetës. Njësitit që kemi pas, njerëz... Në zonë e konë? Agim Ramadan, 138. Kum pas rrethin shumë të mirë. Njerëz që më kanë deshtë, më kanë përkrah. Më fal. Kum knu për ata, s'du me cek emën as kurgjo, sa ai është në tjetër botë. Kur knojsha kongë patriotike, ai më pickojke. Gjithë më kujtohet të jetën. O talent ma bige, për patriotizëm na jem vet këtu. Këno diçka dashurisë dhe kesone për dashuri. E ai më bjen mend gjithë. Zoti e pas mëshiru, edhe aty s'ka fjalë hiq. Ai në atë botë, në këtë botë, po fjalët e tij gjithë më kujtohen. Për patriotën ai më vet. Këno diçka dashnisë, ai kish qef kongë dashnisë. Po. E mu mu keshka, po, për arsye isha edhe në atë A ka një moment me naj prej shokëve prej bashkëluftëtarëve që s'e harron kurrë që të ka ndodhur gjatë luftës? Mas luftës. Prej shokëve kam, bimi ti e din që neve na ka gju jeta, Gjithka, po. gjithka kam qaq shumë gjona me, me tregu, sa të mira, sa... E në luftë? E në luftë? Në luftë, tregova, e kom pas rrethin shumë të mirë, të shokëve që i kom pas aty. Po, të në jetën s'kom pas qef kurr me fol. Po edhe unë e kom marrë vesh vonë, sa që na kena nejtë S'kom pas qef me fol për atë punë se është një kujtim që i them Zotit faleminderit që më ka çu menën me shku atje. Edhe e moj për veti. Unë s'kum fol kurrë me kërkon as me fëmijë, as me familje. S'di e kum ni si obligim që çdo njeri e ka pas obligim me bo diçka për venin e vet. Edhe momentin që u kry unë e kum mbyll atë kapitull. Gjo që mas 10-15 vjet e ka pa dikush një foto ose një video, a je këtu, a ku i merr, e kum mbyll atë kapitull se ata kemi pas borxh edhe është tjetra këngëtar artist edhe jo lufta jo nuk flajnë dyjet. U mbyll ai kapitull. Bravo. E kemi kry qaq sa kemi pas mundësi, njeri me mundësi të veta bën, qaq sa kemi pas mundësi kemi bo, u mshel ai kapitull, jeta vazhdon. Kom i pas krejt kështu si ti. Ka plot, ka plot që janë kështu. Ka, ka, ka veç nuk është shumë. E vlerësoj shumë. Për në me. Masi jena, masi jena të e folëm për që temë. Qa shumë kënu diçka patriotike? Ose diçka që e ke kënu në luftë? Në luftë e kom kënu një kongë, aty që është ajo konga, pa ajo është folklor, shumë e ronë, është kongë tamam kështu krahina që i thojnë. Se tani e këshëm boli, e këshëm morë një, e këshëm morë një, një krahasim. Për na do ta bëjmë një, Okej. një kongë kështu të bukur, do ta bëjmë vim vaporët, Po. një kongë që e din shumica e njerëzve, edhe është një kongë e shpirtit, një kongë me temë edhe me tekst jashtëzakonshëm. Okej. Ku e bojmë? Pe bojmë F, që me, me kënu ma qetë, ose pe... Ku dush? Vin vaporat oj nëne bregut deti O dile shihni moj nana Serte mreti E po dile shihni moj nana Serte mreti Gjysa kja ishin oj nane Gjysa knojshin O ka një letër oj nan Vilajt e qojshin E po. Kan ile troinan vilayete shoishin. Kan ile troinane Shojnë vilajte. O për 7 vjet Komojnata Presin grate. E po për 7 vjet Komojnata Presin grate. Mos na pritsin mojnane Për 7 vjetë. O le ti mahdin ojnane Bura pleqe. Aman le ti marin ojnane Bura pleqe. Burat pleq Komojnane Pleq me mjekër. Aj, inshallah vjen Komojnane noj Devër tjetër. E po inshallah vjen O mojnane noj Devër tjetër. Sak, shumë mirë. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Kongë. Për me që Është një kongë e pavdekshme. Dalëm te tema që e folëm fillim. Po. Njerë mësën gjithë jetën të shërben. Se këto kongë të reja 5 muaj, 7, 1 vjet max, mas një vjete e bjen kongë mërlogut. Zdvyn. Edhe zdvyn. A kjo e kemi mësu një herë edhe 30 vjet ko më të shërby. Po kthehemi te grupi Kristal. Që so vjet bashkëpunim i ki me grupin Kristal? Grupi Kristal si vjet është viti 19 për 20. Sinqerisht, po edhe në moj mend prej fillimit. Jo një grup që me të vërtet tash ka muzika s'foli unë, s'kam që fol ka muzika, unë e foli ka shoqnia. Kemi kalu qaq mirë edhe kalojmë qaq mirë që nuk do fjalë ke punë. Se me të vërtet ke puna jonë ka ngarkesa, ka Normal, ka sfide, ka presione, ku ta di unë, po me Kristalin e kam një rahatllak edhe shumë thjesht kur t'i kam mrapa, jo me bo fjalë, me bo muhabet, po jem gjendje 24 orë pa nalë hiq, pa asnjë telash. Normal, kuptohet, mu nalë me marrë frymë pak, me pi pak ujë, po me ata si Përshëndesim djem shumë, janë orkestër shumë e mirë, muzikanta shumë të mirë, e din krejt. Edhe unë i kam shok, kam koleg. Edhe përveç asaj edhe një kombinu. Se edhe unë e mendoj që nuk mundet jo gjithkush, po është rrallë muzikant që mund më të përcjell ty me çet repertoar që e ki, edhe kështu që po besoj që ti me fillim i ke përgjithë si muzikanta, po edhe e keni arrit me kriju qatë repertoarin, qatë muzikën që ty të përshtatet, se je këngëtar që kënon shumë rryma të muzikës, e keni repertoar jo pak ma thellë, po shumë ma thellë se këngëtarët e rëndont, kështu që edhe u dash për mas që thonë na edhe shpinën me Po, pas të fortë. Përbes me pas edhe kush do në të fol, cili do këngëtar, edhe në qoftë ma i mirë në botë, po se ki orkestrën e mirë, ti Sakt, po. Si kërkush. Është, po, është bo. A ndodh me kënu me dikën tjetër kështu me ndaj darsën? Po, ku punu me, ka ra me plot koleg. Po. Respekt të Zoti, po pavarësisht asaj gjithçka mundet me konë mirë, po nëse edhe diçka që nështë s'është në rregull, po kur je me tu të ki Po, ti tamam një mirë që çdo të më konë je me secili me harmonia në vendin e vet ashtu që e duan, ritmi, gjanat, se ti kur të punojsh me tjerë, shumë respekt, no comment për krejt. me çka më bjen me punu e çka kum punu, edhe çka do të punoj, nëse më bjen rasti, respekt për të gjithë, po çdo njoni e din, thonë qysh të krun dora jote, s'të krun dora tjetër. E ki qetësinë, e ki rahatin, 20 vjet jem pyetje. Pa, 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 pa. A të ka ndodhë, nëse ti s'e ki atë problem, po veç po ta bëj si pyetje. Ë Me qenë me një këngëtar ose këngëtare me një darsëm, edhe mu çu ai me knu prafërsisht repertoarin si të njëjtë, ose e ka di qysh kënon, cilët këngë ti kënon. E për atë punë s'e kam problem hiç. Se ti i din këngët se dush. Se ai shkon te kanali A, unë i dal te C, D, F, kanali sa dush, nuk e kam problem. Për ata s'e kam problem, me kënaqësi shkoj me gjithkon, ka kongë mjaftueshëm. Që ata është mirë mu pregadit, ti në kongë sa dush në t'i kënon, Sa të dush në të kënon, në të kënon çka dush. Po, po, e di që ti... Ka kongë tjera, ka rryma tjera, muzika shqipe është qasi gjon. Po sa dush ka. Oh, na, ja kem, na kongë, edhe kem rryma, te na është e, pash, e pashtershme, s'munësh me shterë. Uh, po veç me ditë, me ditë kongë komplet, se për shembull, ti, ti dikush I din sipërfaqësisht kongë, po me i ditë komplet është problem. Ani, mëson. Po, mëson. Do të m'i mësu. Kur, nuk është vonë kur. Kryesorja me hi n'atë, n'atë botën e kongës të mirë, me kohë, gradualisht, mos paç kohë m'i mësu, merr incizimet, futi në kerr, nëse e ki punën ma shumë me kerr, ngoj, se të hin në, në kry ato. Unë gjithmonë ju kom thonë njerëzve, kur kanë kanë deshtë këshillë prej meje. Atë muzikë që e bën, që të thotë dikush e bëj pej zorit, unë shkoj e bëj pej zorit. Atë muzikë që e bën ti kurrë mos e ngo. Okej. Ngo ato që e don. E ato që e bën, bëne, se tregu ta lyp s'ka lidhje. Ato që e don, ato ngo gjithë. Mos ju largo asaj. Mos ta bjen punën, muzika e imponume me ngu. Atëherë ke marrë fund. Sakt. Dush me ngu ato që ta do zemra, e ato që e punon, me dit me kon mjeshtër, po me kry në mënyrë të mirë, ama jo edhe me bo atë muzikë, njëkohësisht edhe me ngu se atëherë s'është mirë. E merr unë i kom përzgjedh një dy tri kongë, mu që më ka marrë menja, edhe që kom pas qef, unë me të ni t'i knu ti. Në rregull është. Inshallah e qillojmë. Po. E kom menu kongën e Donit, asaj. E knojmë, ka pak do të nota të nalta, po e knojmë pa problem. S'po du me thonë, s'po du me të sfidu se ti i knon krejt, po, jo, po kam qef me të ti të knon. Shumë bile kong, baladat e Donit i kam shumë për... Eh, okay. Shumë për... ja kam qëllu. Më ja ke qëllu shumë mirë. Mi, uh, e. E, hajde. As i dehur nuk do ta pranoj Gotën mos më mbush Sa e dashuroj Mos le ta di askush E kam fshehur çdo puthje të saj Thellë në shpirt e mbaj Sa kam dashuru Veç ajo ka faj Se dhe dua. Kjo... Gjyna konga që i ke bo. Kongë shumë e mirë, shumë, shumë jashtëzakonisht e mirë. Na, e, për naltësi kështu s'e ki problem? Jo. Se koxha nalt. E kam një... A e bën me... Si kjo nxjerrë si me me zoj i, i kokës që thirret. Por si të ballit unë A veç e bën e nuk e din. Kështu shkollë muzikës nuk kam. Po. Unë e kam veshin e po. zhvillum prej natyrës. Po por derisa kom lexu e kom ni do sane kështu kur t'i kapi do tonet nalta, masi e ni far djegsime, e di që, e di që edhe diafragma edhe zonin e zo kokës që të po, këta në Shqipni, po. unë punojnë dyjat. Okej, e do më thonë tani që i menaxhon, Po, po i menaxhoj, nuk e kam problem, kështu për me kap notën, nuk, sa shumë kanë altë. Nuk, aty në dhe se mendoj se Kur më them një, e, ajo siguria, tash pe hina, po, ta këshiro, është i farë sigurie, kështu kur të kish një siguri edhe s'di, më po të them këto janë këtë që Zoti mi ka falë. Se unë s'kam shkollë të muzikës, Jo, pa, më vesh është diçka jeta më ka, a din, A të ka thonë e kush, pse s'e ke kry shkollën, ase, a ki shkollë? I kom thonë vetës unë, gjithë kom pas qef, që janë kushtet sot, o, Zoti madh që kisha pas qef. Po, a, ka met marak për, U, shumë kisha në aspektin muzikor më shkollu, po më. Shumë kisha pas qef. Se e kam një vesh, Pa, pa, kop, pa dyshim, ajo, ajo, mi kop sekondat, shumë sanët mi kop, po... Harmonia të pengon, nga Au, krejt. au, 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 E di, e di. Se na kena punu dhe ma e... Aty gabon dikush, ja rën menja që këshirë me zgjënu diçka ku sa veni, se automatikisht më kthehet kryt vet. Që mi thonë, pse o vlla kjo këtu? Ku e Po pse ka e morre? po se ka venin qëtu, po më duket. Po më duket. Edhe e ko menu, një kongë e ki veç një herë një jetë, duhet, Po, kjo kongë i ka, nëse s'gaboj, ka një 10 vite e kam me mikën time, me kolegën e nderuar Aida Sarën. Po, Këtë kongën e ka bo Bica. Bunjaku, po. E ka bo, edhe ai e pat bo 7-8. Kjo konë 7-8, kështu ritëm rrjedhës. Edhe kur e ngova, se pat realizu Alban Fortuna, Po, tash a ka mundësi me bo shtruar këtë kongë atin. Si thash, me bo punë balade, edhe pa dal një kongë, pa dal një kongë shumë, shumë, po, shumë e mirë. e di, e di, edhe më ka pëlqy që ato po kam qef. Me Aidën e patëm realizu bashk. Bile s'pedia i ka 10 vjet, nashta ka, nashta ka edhe ma shumë, po s'pedi sa. A e bojmë? Pe provojmë edhe të betona se kom knu që 10 vjet. Pe bojmë ge, pe shumë. Malin pas ka marr Me ti me u taku Ti nuk e beson Sa shumë ke mungu Nuk di çka me than Unë kam bet pa fjall Ndoshta jam në ndër Zemra don me m'dal Veç një herë një herë në jetë Kisha dasht kokën me kthy Veç një herë një herë në jetë Si dikur t'jem bashkë me ty Veç një herë një herë në jetë Kisha dasht kokën me kthy Nëse prap t'kisha lëndu Mu vërbofshin këta dy sy Veç një herë një herë në jetë Kisha dasht kokën me kthy Veç një herë një herë në jetë Si dikur t'jem bashkë me ty Veç një herë një herë në jetë Kisha dasht kokën me kthy Nëse prap t'kisha lëndu Mu vërbofshin këta dy sy Me lidh me qëto këto në martesën tënde? E ke kënu më du? Ku e bën ato? Në martesën tënde Thirrë me dashur Edhe se s'do të mundem Mund të përballoj Me qiku me tjetrin Në fustan të bardh Më mirë hape tokën E të më mbuloj Tash ti po martohesh Do zë ka marrë fund Kam ngul sytë në një ven E thët më kanë e kam Ma ke bo me hile Më ke lan kërkun Para Zotit madh Ke me m'dhanë xhevap Tash ti po martohesh Do që ka marrë fund. Kam ngul syt në një ven Ethet më kanë kap Ma ke bo me hile A m'ke lan kërkun Para Zotit madh Ke me m'dhan xhevap. Edhe një baladë dhe mos po të nguc. Okej. Ma se jena që trip. Këtë nuk jam mos sikur atëherë ndoshta, a? Po mujna me bo. A kena A, H, C. Mujna me bo H, po A do ta bëj ma mirë. Hajde, o. Nuk jam as sikur atëherë Kur ishe i lumtur si gjithherë Përplot mall dhe knaqsi Shumë në ty kam pas besim Tash askujt s'mund t'i besoj Ditë dhe natë dhimbje zëroj Deri kur dhimbje zëroj E si çdo njeri Unë të jetoj Ty askush s'mundet me të bind Se për ty pe jap rininë Ditë e natë kujtoj me mall Zemra me ty ka ra n'hall Mos mendo se të lutem të më kthehesh prap Veç po du me të bo me dije se unë i marrë s'jam Du me të thonë me të kujtu më ke lënë vetmi Të largohesh ti prej meje ma shkatrrosh rininë Ty askush s'mundet me të bind Se për ty pe jap rininë aman Ditë e natë kujtoj me mall Zemra me ty ka ra n'hall Mos mendo se të lutem Të më kthehesh prap Veç po du me të bo me dije Se unë i marrë s'jam Du me të thanë me të kujtu Më ke lanë vetmi Të largohesh ti prej meje Ma shkatrrosh rininë Ty askush s'mundet me të bind Se për ty pe jap rininë Ditë e natë kujtoj me mall Zemra me ty ka ra n'hall. Me posta me kësi. Normal, normal. Shumë mirë, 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 shumë mirë. A bona, këshëm bëha këto, Engjëll është e bukur, Engjëll është e bukur. Ja bojmë një strofë, Po, ja bona edhe për kongë. pa tjetër. Hale. Çfarë akordi jemi? F. Sel. Engjëll është e bukur, kthema fatit tim. Engjëll është e bukur, kthehu përsëri aman. Engjëll është e bukur, kthema fatit tim. Engjëll është e bukur, kthehu përsëri. Edhe unë nuk i harroj ato dit Mendjen time si refreni përsëri Edhe unë nuk i harroj ato dit Mendjen time si refreni përsëri Ku janë ato ditë o Zoti se s'mi kthen? Edhe një herë Preritin ti atë më bjen Ku janë ato ditë o Zot mor se s'm'i kthen Edhe një herë Preritin ti atë më bjen Engjëlleshë e bukur Kthema fatin tim Engjëlleshë e bukur Ktheu përsëri aman Engjëlleshë e bukur Kthema fatin tim Engjëlleshë e bukur Ktheu përsëri. Ah, ke kënaq. Nice shumë. Qëtu i kam një tri zarfa. Kena bo si një loj. Uh, ki me u përgjigj, ose me këndu. Tash e këti mrena e lexon, e këshyrëm, zgjidhe njënën prej një për zgjidhe një ti. 1, 2, 3, 4. Treshi. Okej. Po thot Këndon një këngë popullore, po në version tallava, qësaj s'pe lidh. Ose? Ose intervista më e sikletshme që të ka ndodhë. A ta marr dhe një pyetje tjetër? I bëj dy se intervistë sikletshme pasha të madhin Zot nuk kum pas, se veç muj me të rrejt i kum pas krejt shnosha, fatmirësisht se kjo është okay. fat. Hajde një pe marrim qëtu, s'kum pas kështu diçka, në intervistë. E, këto thot një këngë të UÇK-së që të ka prek më së shumti, trego a ke qarë ndonjëherë duke këndu, po shumë herë. Dhe përpara më ka ndodhë ma rrallë pej vdekjes nanës mos them çdo dyta dasëm m'dalin lot. A te naj kongë kështu a veç? A edhe te kongët edhe si te shoh lidhna emocionalisht shumë me familje kur te shoh zojën e shpisë Ta e ta përmenët gjatë kongës nona e kur te shoh para djalit aty jem jem shumë i dobët aty. Pej vdekjes nanës jam shumë shumë i dobët. Na një strofë të UÇK-së patjetër do ta këndojmë. Cila në shumë bu? F. Në ballë të luftës sonë trojet e Dardanisë, UÇK, UÇK, zemra shqiptarisë, UÇK, UÇK, zemra shqiptarisë, Sot e ka ardh dita, Zot t'i dalim tokës, UÇK, UÇK, zemra e Kosovës, UÇK, UÇK, zemra e Kosovës, jam çlirimtar, jam në trojet mia, Ku thret atdheu E gjithë shqiptaria Shqip ku flet Kurrelis E çan qiellin për mjedis Për Kosovën jap dy jetë Jetën time e vras vet Kush është trim, kush është djalë Sot atdheut për me i dal Pasha besë e pasha dhe Plumba s'kan sa jemi ne Plumba s'kan sa jemi ne. Me faleminderit shumë, unë u knaqa edhe Edhe unë jam knaq beso, kena prek me shumë knaqësi e kom marrë këtë ftesë, ka qenë knaqësi për mu, se je një djalë shumë i mirë edhe një muziciant shumë i mirë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Kjo knaqësi edhe për neve që të kemi. Faleminderit shumë. Po, gjo që shihet, sukseset shihen. Respekt, e vlerësoj shumë fjalën tënde. Faleminderit shumë. Të falenderoj shumë. Se që ke kalu mirë, i kena knu gjithçka, unë u knaqa për vete. Shumë. Perfekt. Kënaqësi ka qenë për mu. Me të vërtetë jam kënaqë shumë. Faleminderit shumë. Këto për, po e përmbyllim. Shikues të nderum, faleminderit krejtve juve që po na ndiqni non stop. Ë për sot kaq me Ymerin, shihemi javën tjetër me mysafirin e radhës. Faleminderit shumë.